ne kemi dy kuvënde, pra në atë zhargonin e përdiqëm, të thirura, një është kuvëndi që thrasin antarët, një është kuvëndi që thrasin kryetari. Por kryetari nuk mund kundra pozicionohet kur me antarësin e partisë. Ma dhe është, Kërë e i partijë, dhëtë u kokën rast, për parë kësaj. Kërë e shërbëtori i partijë, dhëtë u i e datës i partijë, dhëtë u i kokën për parë kësaj. Kërë e shërbëtori antarësia, pra, antarësia e kuvëndit, si që parashikon në statuti, ka parë nevojen dhe urgjensen për të sritur kuvënd, për të marë në shqyrtim nevojen për ndryshime statutore, që do të qojë në kufizimin e pushtetit kryetarit. Cilat janë këto ndryshime statutore, dhe se bazen, dhe këto i keni të paqarta, po, pra nuk ka propozime konkrete. që po, ta vazhdoj pak. Pra, për të, të thënë një delegati, një analizës, cilat janë këto ndryshime statutore që do të bëndë? Në bazën e analizës që do të bëj për veprim e kryetarit, që fillon nga mënyra se si ka marrë vendimet e më dha strategjike ta mbaroi. Sa kemi bën këtu në datë jo, jo, 18, jo, i shkoni për balë ballë. Jo, po, është data 11. Atëherë më dëgjoni. Nuk është kaqësisht. Pse nuk është kaqësisht? Nuk është kaqësisht sepse janë i investuar. I shkonin për ballë. U bënin siç jeni 4200, i shkonin për ballë zotit Basha dhe i diskutoni atje. Jo, jo shpiloj, janë investuar 4200 antar të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, që është më shumë se gjysmë. Dhe këta kanë përcaktuar kanë përcaktuar uh, agendën, pra kanë thirur për kanë përcaktuar agendën. Kjo është e pa ndryshur shumë të pikë. Po, më të gjërë, ju lutëm të vazhdoj të pjesën. Uh, ata kanë përcaktuar agendën, do të marrë i dhe punën që ka bërë kërëtari partisë, dhe po tjetë e nevojshme, do marrë mas në masë në bi kërëtari në partis. E parashikon, Cilash, kren, e, kren, e parashikon statuti, ku vëndi, uh, ku vëndi komtar ka drejtë të shkarkojë kërëtari në partis sigurisht ka drejtën të zhbëj dhe gjdo vendim tjetër të organeve poshtë ti, të cilve u ka deleguar dhe tyrën për të bërë në mirë besim dhe mbi bazë e statutit. Ti a bëjt zero këto vendime. Tani, ajo që është e rëndësishme, është kjo. Antarët e kuvëndit, organi supremi i partizit demokratike, kanë vendosur të mblidhen me datë një mëdhjetë. Kushe të saktoj datë një më Se në formular nuk është të thënë. Kanë firmosur një letër? Të gjithë, form, gjithë formularët e dorëzuar në momentin e dorëzimit për të saktoj në datë një më vjetë. Dhe unë mu të themë sepse unë i kam parë të formularë. Do t'ju pyes edhe për, për, për formularët, se ka një hje dushimit unë dhemi të madhe Nuk ka as një loj hje dushimi. 4.200 formularët janë aty. Zotë i Paloha bërë një lëvizje shumë me vënd me ndojë unë, kura i Kire, sa... Cile ishte lëvizja me vëndë që... Ftoj, ftoj këtë do të vinte të të qihte. Dhe ata për që kanë si? shkuar dhe kanë parë, kanë parë që formularat të jenë aty. Po, jo, ta ti themi fjallet pa edhe më sakt. Nuk janë formular, janë kërkesa të delegatëve të kuvëndit për të firur kuvëndit.